Ky është Rasim Doda, gjyqtar i gjykatës së Sarandës, i pezulluar nga detyra për shkak se akuzohet për korrupsion. Me të dalë nga salla e gjyqit, ku zhvillua seanca e radhës, Doda u pyet për miratimin e reformës në drejtësi si një gjyqtar i akuzuar për korrupsion. Unë kam besim ke reforma, kam besim të ato njëri që e kanë votuar, kam besim të ato njëri që e kanë votuar që do të vlerësojnë edhe në dëshmërin time, sepse këtu është ngritur një kurth nga piramida, nga ish ministri i drejtësisë e deri në bazë. Edhe pse akuzohet se ka kërkuar 80.000 euro nga një qytetar për të dhënë vendimin në favor të tij, dhe pas leximit të pretencës së prokurorit që kërkoi dënimin me 5 vjet burg, Doda shprehet se i plotëson të gjitha kriteret për të qenë gjyqtar edhe me ndryshimet e reja. Unë kam qenë pro reformës, sepse unë jam një gjyqtar në Republikën e Shqipërisë që i plotësoi të gjitha standardet që na kërkon Bashkimi Evropian për gjyqtarët. Flas në kuptimin profesional, në kuptimin moral, në kuptimin e të gjitha aspekteve, unë i plotësoi të gjitha kriteret. Problemi është këtu se si do implementohet është tjetër problem. Por unë kam mendimin që ashtu njerëz të ndeshur në Shqipëri, gjyqtar, prokuror, ka sa të duash. Procesi ndaj tij ndodhet në fazën përfundimtare, ku pritet që gjyqtari i pezulluar Doda të bëjë mbrojtjen e tij dhe më pas gjykata të shprehet me vendim. Gjyqtari i pezulluar e ka mohuar akuzën e prokurorisë duke pretenduar se procesi ndaj tij është një kurth i ngritur që nga ish ministri i drejtësisë. Prokuroria e përgjithshme dhe ajo e krimeve të rënda, vetëm për shkak se, siç thot ai, kishte luftuar dhe denoncuar korrupsionin.